emisionin e kitë mirë. E ty kush ka bo ofertë, drejt Kallxalla? Qysh? Ofertë, cilla partit ka bo, se thua ki ofertë? Partinë se të regoj? Ja, dush me kallëzu sonte, se ti e shumë transparent. Nuk e të regoj partinë. Po mos e ta kallëzojone tana, se kam informota. Ti ki informota, po Ndrenic mu ka po oferta, jem ko Ndrenic. Sa me Shtaki? Ja. Saminën e du kështu, po edhe e këtikoj shumë. E kush është në... Ja, është parti... Bekimi Ashori s'ka parti, mo. Iniciativa qytetare është... Po, iniciativa qytetare... Në farë Sokoli. Sokoli, me siguri. Halili, apo? Po, Sokol Halili, ma ka po këtë ofertë, ki bagazh... A që po shonë Samive, nuk e di ko në shonaj, mu ma ka po ofertën, jem shku, edhe këta jenë mënu një familje më mnimu mu... Allah e lisot i dha. Na, pëjdja. Nuk më da kush janë. Ja, një ka 10.000. O, në alë burë, bre. Hajde, okej. Ja, po dhe me realizu program, apo dhe më mështi mu, ma kesh përdojë program. Unë e thash politika më ka kushtu shtrejt. Tu mënu me mnimu mu, si përsen, këshyre ku pëtu më dalë, qysh më kanë që regullu mu si përsen. Në vend si unë më morë, e me punu me bagera, me zalë, me separaciona, mu ma kanë marë lejnë më të pojet në Kosovë, ma kanë marë Sokol Bashota, ma kanë marë edhe atër ka shenë dhe keja Fadil Gashi. Ma kanë marë lejnë. Ku në atë ku ka shenë që ke marveshe që i këthyn Serbë, që i këthyn me Nenad Rashiqin, ku në qatë ku, kur marrëshin shpijat Serbë, në përkatun që në kanë masakru neve, këta ju marrëshin shpijat, të konë atër qeveria thoshit të konë, ku jo marrëshin shpia shkive në përfshat atu, në përderë. Oliver Ivanovic e në Nenad Rashiqin në morë marveshja, o në nshkru në klinjen morë paret për me i këthuj Serbë. Ma kanë mush aty fshatat me Serbë, me shpijat Serbë, dejnarat mija, gati 100 metra, 200 shpijat e Serbë që ju marrëshin treja. Kur unë në atë kohë mu ka morë leja e punës, si vetë Jakub Kasiqim ka thonë në Amerikë, në Teksas, hadin Kosovë, dhona më punu. Unë e morë në të temën të punu, që është dalë për vetë veti. Pse? Politika, mu më shkatrun. Në vend si më mlonë mu më punu, ma i mirë në Kosovë dhe Shqipëni më konë me laborate, me kretë, me leje më konë, më ku a morë leja. 2 inxhenjere e këmë pas të angazhun, kër e din ata sot, unë e din që ajo ka fuli. Ka 75.000 kila gruni falsha une e thmive të shmore i mjaqa 40 e këtje grunë. Nuk ka, ta shpëdumi për së i cani, do më në politika shkamboni. Shpentër deva i ma ka morë lejen mu, jazik i kohë marre, nuk po mu i me shprezu televizionin, vish një njës që është shumë qenë. A din shumë qenë, a je din për shka im ka fuli, këta du të me ditë mu më kanë eliminu konë se vetë lufta e vetë pasha. Ja, për që ti tash deputet? Nalja, ma kanë morë, ne të ashti, para si më orë, të shikjo. Ramosh Haradini e din mirë, më pakon, unë e 24 vite, Ramosh Haradini nuk po thëm 24 vite, veç kur La Ibrahimi këta i në konë PTK, Dauti, këta unë im konë në ke. Kur formun fillim, unë e kom dhënë kontributin 2.000 euro natë, kom shpenzu në kafen e në pumpën e Luigi Ademit. Sot Luigi Ademin, në vend si minimu Luigi të ta mës me lonë mja morë pumpën e Haraz gjit, e fajde gjit, e kanë fikë 800.000 euro e kanë... Kush e ka fikë mos? A? Kush? Njërës Haraz gjit. Kush nuk du me dhonë emna, se nuk kini ka muni me mnimu. Si pasoj, i shqytyni që me folit vërtetën. Luigi Ademi, këta, për në vend si mja rujt biznesin më munu, kër e isha unë me Luigi Ademi në atë ku, në frezën banë këtë stofi që është në komë, sa kem pas autoritet, se në konë njën dhe matë mirë. Pa, po kalëzën kush që është të dërë... Veç edhe shtu. Luigi Ademi, këta, nuk të të nëshka me po Luigi, nuk janë alën biznesin, mas me dështu 800.000 euro, do fë me në Kosovë, një kishë këtë Zvicër, edhe pasojët e tina ka po vakim konë kavrona me njëzë, me Haraz gjit, të armi e morë atina. Luigi Ademi në bonë veteran të rejshëm, Luigi së konë ljuvë kur. Nuk po du me hima fell, konë ja kanë po tjetër, po Luigi në bonë. Luigi Ademi të komi orë shumë kesh, Luigi Ademi e dinë si unë e jetën e japi për to, e du shumë, por Ramosh Haradini, a i pej Dukazhini u bon, dikush e bonin Dukazhin. Luigi Ademi në bonë veteran të rejshëm. Të një dikur me këtë gjunas, që shupi shumë djoli, është konë patriot, familje patriot. Po mos losmi se sot. Në vishë të kalzoj besojnë të amon, le del. Po, mos losmi për njerë si sen këtë, mus. Ska lidhe, anë e ferë dash me ferë, s'ka problem. Deputet të bo.
Luish Ademi, Po shumë po folmi për o njerëz. në alba burë për poshtë, zotë mas më të prej burë, ose po qona po për dalë. fal, po fal. Ju po është du më mlonë me rafy në gjajen. Që shërë dhe detu që kjo e para, se të foli ti. Luish Ademi, vetë janë i rajshëm. E thove, po. Mira, ju po deputet sot. E shumë në asamblen glin, 4 vite ke, edhe 4 vite e bom të shapet. Zënën e lezi, duhet me ditë mirë, se të lash mu bo deputet, se i dham kontribut, se ku mujtë me dollë me televizione, zënën me dëmtu. Një rrugë që në konë gjene me mashtru, ma kanë mon lejnë ma të pojë dëmonë, më kanë dëmtu. Një rrugë e ku më lypë shtromani, të bëjnë një femë lova, dishka, të mena me dishka. Nuk ma kanë shtru, që kë njës që ka dhonë kontribut, ma shumë të përshet ven, nuk ka ma shumë që shma dhonë, ma shumë. E vërtit, po. Prej tashti, ku e profetimi. Tashtu mu nu njës më kesh përdorë mu, më thanë mu s'dojnë më të një mu, bon në deputet, edhe ki shëkime shumë se njës po të dojnë shumë, une kom shëkime shumë, edhe po më dojnë njës shumë, pa ndet për tyne. Po unë nuk i tratoj ata, se unë këtë botën më madhon, unë nuk i tratoj shumë. A u bone? Nalu, edhe ma dhanë ofertën, edhe në nshkrova ofertën. Bua. Po, në nshkrova ofertën. Ho, hajde Edhe i bravo. thash, mirë, i thash,